E qërta, ajo që është më rëndësishme tani për Kosovën është çështja e asocionit komunave me shumicë serbe, i cili ende nuk është dërguar në kushtetuese dhe nuk ka nisur ende themelimi i tij, por si do ndikojë tashmë edhe fitoria e Donald Trump në këtë çështje? Po, për shembul, Donald Trump është tërhequr nga shumë marrëveshje ndërkombëtare, sa herë që ka besuar që ato nuk i shërbejnë interesave amerikane. Mund të na kujtohet tërhequja e tij nga marrëveshja për klimën apo nga marrëveshja me Iranin. Ka dhe raste tjera, dhe kjo po ashtu mund t'i shërbej Kosovës që ju domosdoshmërisht qëndroj në marrëveshjet që janë nënshkruar nga qeveritë paraprake e që dëmtojnë Kosovën. Do të mund shfrytëzohet si një mundësi që Kosova të ridefinoj qasjen e saj, të bëjë disa modifikime në marrëveshjet që mund të cenojnë edhe integritetin territorial, po edhe funksionalitetin e brendshëm të institucioneve të Kosovës. Dhe po ashtu na duhet që, do me thonë, të bashkëpunojmë me ta, sepse Trumpi ka një qasje shumë kreative ndaj problemeve. Besoj që mund të na ndihmoj me qasjen e tij që të rritet zhvillimi ekonomik, këmbimet tregtare, investimet në infrastrukturë, në mënyrë që pastaj zgjedhjet të vinë në një farforme në mënyrë të vetvetishme. Kjo është vështirë, të e pos parasysh situatën komplekse në Ballkan, mirë po të e pos parasysh po ashtu situatën në cilën jemi na në raport me Bashkimin Evropian dhe Serbia në cilën është. Menoj që është mirë që të koncentruemi në zhvillimin ekonomik e të mbajmë pozicionet aktuale për derisa nuk e shohim një qëndrim më të favorshëm të Serbisë në raport me pavarësinë e Kosovës. Për shembull, çka kishim shumë na me kërku nga Donald Trump është që Kosova të futej në NATO me një qëndrim të qartë që do të investojmë 2% të bruto prodhimit kombëtar, duke argumentuar që futja e Kosovës në NATO do ta mundësoj që edhe ta njeh Serbia Kosovën dhe po ashtu që edhe Serbia në një të ardhme jo të largë të filloj me aderimin e saj në NATO. Dhe të të neve na duhet që ta përdorim këtë qasje dhe të shikojmë qasjet në gjashme kreative. E shërë, do t'ja dini, në fakt, dialogu mes Kosovës e Serbisë tashmë ka kohë që ka ngesur, por kemi pasur edhe marrëdhëniet e ngrira, le të themi, mes kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, por si mund të ndryshoj tashmë mbasardhjes të Donald Trump, pra qasja e Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndaj këtij dialogu? Ndoshta nuk është mirë që të parashikojmë se kush do të jetë fituesi zgjedhjeve të ardhshme në Kosovë, të cilat do të bëhen në shkurt të vitit të ardhshëm. Mirë po, besoj që votuesit e shqiptarë në Kosovë do ta kuptojnë që në qoftë se kemi një qeveri këtu, e cila nuk kultivon raporte të mirëbesimit, të shkëlqyra me sponsorizusin dhe përkrasin kryesor, si që në Shtetet e Bashkuara, atëherë neve na duhet të rishikojmë qasjen si votues ndaj partive që do të kandidojnë. Me fjallë tjera, neve na duhet të kemi shumë kujdes, sepse nuk mund të kemi një qeveri e cila do të ketë qasje nuk po quaj armiqësore, po jo miqësore me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe si rezultati kësaj do të thotë se duhet që partia aktuale në pozitë të ndryshojë qasjen e saj, ose duhet, edhe pse kjo ndoshta do të jetë e vonshme tani, ose duhet që votuesit të ndryshojnë qasjen e tyre. Shërë, zotë e tini, ndërkaj, shë mund themi se tashmë do të përputhen politikat e Donald Trump me atët Bashkimit Evropian në Ballkan? Unë menoj që ardhja e Trumpit në pushtet do të ndihmoj partive tjera konservatore, nacionalistë Evropë. Do të merret me Rusinë, do të merret me Iranin dhe me Kinën. Nuk besoj që do të kushtej shumë vëmendje Evropës, e aq më pak këto Evropës lindore. Neve na duhet të shfrytëzojmë momentume që të përmirësojmë, të ripozicionojmë Kosovën në dialog, mirë, por nuk shoh që Trumpi do të bëjë ndonjë mrekulli.
Sa i përket bashkimit evropian, ai do të ritheksoj qëndrimin e ti se shtetet e bashkimit evropian duhet të rrisin shpenzimet e tyre, investimet në armatat e tyre, në